Ja ku e ke gjithë publikun e Teutës të gjerë. E veshur bardhë blu. Për ligjëratën, e tha që fillim për ligjëratën tonë. Tani si ndihesh erë ti erë këtë procesi se the bardhë blu është veshur dhe unë. Është dhe e minis. Tani dëgjoj, di si është ai po folë me një bashkëpunëtore ton këtu ndërhyj gjithmonë. E ka sekond ke. Jo, foli si do të folon. Jo, po ti direkt sa përmend ngjyrat karmele ke. Kaosi i merr verbimin e tij. Sa ndjek në Instagram, Jemini? Jo, nuk më ndjek. Manush, vetëm unë që e kam me ngjyrë të kuqe. Jo, ti je nacionale valla. Ti ke kalu nivelin e Tiranës, tani çim sipër. Arme la tuta për tifozët e Teutës. Shpejt e shpejt. Unë gjithmonë kam qenë tifoze e Teutës, edhe gjithmonë jam munduar të marr pjesë në ndeshje. Jo, Teuta si vjeçë dhe kjo finale në Kupën e Shqipërisë të Tiranës është e rëndësishme. Se disa skuadra pandemia i penalizoi, uli atë vrullin siç ishte Tirana, që ja uli pak atë vrullin e një tip pauze. Ndërkohë që Teutës ndoshta e ka ndihmuar pak dhe erdhi më e fuqishme pas pandemisë. Ja, po imunitet se e kryen që nga tërmeti. Mos e përmend atë plagë të lutem. Jo, me vërtet vuajti Durrësin një moment çik më shumë se. Po, dhe tani ndoshta po ja ktheni çik atë mërzitje në dursakve, po mundohet ja kthej me neshën dhe nuk e di pse besoj që Teuta do ta marrë kupën këtë vit, sepse Tirana si thash më parë e fitoi kampionatin. E morën Teuta të doja që ta shihsha. Jo, po pëlqen ofertë për 200. Jo, po pëlqen kur angazhohesh edhe këto temat që kanë të bëjnë me Durrësin si qytet, sepse sporti është një nga atraksionet e rëndësishme, po rikthimi i Durrësit në të gjitha aspektet pëlqen se edhe kur vjen Lorenci e diskuton, do të thëdhësh një mesazh nga këto për Durrësin, se ta dëgjon nga një dursak ata do kënaqesh. Do jemi gjithmonë me ato, do të bëjmë gjithmonë tifozdi, kudo që të jenë. Po ja më thuj, çdo fundjavë vazhdoni ani drekat Durrës dhe hajmë ato. Ajo dihet se Tirana, sidomos Tirana, sidomos Tirana në Durrës është e pamundur të ecësh të shtunën e të dielën sepse sheh vetëm targat të Tiranës dhe jam shumë e lumtur se jemi gjithkohon.